Këto janë momentet motosikletshme që i ka ndodhur Trixës në skenë. Episodi i parë i emisionit nisim më mirë me Roza Latin, Beatrix Ramosaj, Fifin dhe Getinjon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumë rrëfime interesante dhe ekskluzive i ndan me yjet e publikut, madje dhe të çuditshme. Këngëtarja e njohur Beatrix Ramosaj ka treguar momentet motocikletshme që i ka ndodhur gjatë paraqitjeve të saj në skenë. Në video më poshtë përpas kësaj kuptoni shumë mirë gjërat e tjera mbase si keni dëgjuar kurrë më parë, pasi ajo shprehur se nuk mundi ta besonte se çfarë të dridhurash i jep skena, dhe këtë gjë e tregon më së miri.